Jemi tani të rikthyer apo ja ulon me pjesën më të bukur të programit ditën e sotme, me një pjesë ku ne tentojmë gjithmonë që ta kthejmë vëmendjen aty ku duhet dhe të sensibilizojmë. Sensibilizimi është gjithmonë një proces i vështirë, por kur arrihet sjell kënaqësi për ata që përpiqen, por edhe për ata që marrin efekte dhe për të parë historinë e kombit ton, Shqipëria për të mos gabuar, unë dua të jem i sakt, pra do të përfaqësohet me 10 atletë me aftësi të kufizuara intelektuale në lojrat botërore olimpike speciale në Berlin nga data 17 deri më 25 qershor apo jo. Fix, kështu që do të kemi disa ose njërin më sakt për protagonistë, por ai nuk është vetëm, jemi bashkë me Adi Sulën që është peshë ngritës, do të garoj pikërisht në lojrat olimpike, është trajneri i Gzim Çoria dhe Roland Hysi që është drejtori kombëtar i Special Olympics Albania. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të tre. Në studio. Dhe fillon Landi në fund të qershorit ishte 17. Në 17 deri në 25, në 17 është ceremonia hapse dhe në 25 është ceremonia mbyllëse. Kështu që Adi ke filluar stërvitjen, a? Po, kam filluar. Po stërvitesh një çik fort apo jo? Po stërvitesh fort. Po. Po që ne me peshë ngritjen ti? Kush ta futi këtë dëshirën? Unë me peshë ngritje për... për me kra. Po? Unë vrejt 66 kila. 66 kila. Kam dimaj pak adi. Po, ja, si e zbulove talentin kam përshka. Ne në shkollën tonë kemi palestrën. Fat për ne ishte, sepse kemi një vegla për ngritjen e peshave. Edhe aty i tham adi të fillimisht që të aprovojnë, do më thonë të ngrejmë. Dhe pash që Adi ishte i fuqishëm në këtë. Edhe me që Adi ishte me të vërtet i fuqishëm, i mirë, dhe më thonë, dhe dha tregus të mirë për ngritjen e peshave, atëherë biseduam dhe me drejtorin ekzekutiv Landi, po thamë, të vazhdoni punën dhe kështu ishte fillimi. Vazhdoni servitin, ëh? Po ja, ku bëshon. Ishte hera e parë ose më saktë le të themi që ndihmonit një tëri me këto aftësi apo kishit punuar edhe herë tjetër? Unë kam 7 vite që punoj në shkolla Luigi Gurakozi speciale. Pa. Dhe me thonë drejtën, kur shkova në fillim, se ndjeva veten mirë, se kam punuar me njerëz me shkolla gjimnaze nëntëvjeçare, se ndjeva veten mirë, se thash që vetëm paska dhe në Shqipëri, kështu lloj kategorisht, hyra punës, këto duan një dashuri të jashtëzakonshme. Cila është? Në qoftë se dashurinë e jep këtyre, ke fituar çdo gjë me këtë. Cila është vështirësia që kanë stërvitja me këtë, le të themi, këtë pjesë të sportistëve? Duhet fillimisht ti flasësh për sportin, duhet i tregosh që po të merresh me sport është e mirë dhe nga ana profesionale, por kryesore dhe nga ana shëndetësore, dhe të shërben ty për jetën për shumë gjë që Adi shumë përfitime në këtë aspekt. Po Adi na tregosh diçka pastaj edhe për këto dëshira dhe fitoret e tua, gjithsesi mendoi pak mirë na i tregosh. Dhe ndërkohë Landi na tregu pak për këtë histori, tham që është një diçka e veçantë, pra është një hap i parë, pra Shqipëria merr pjesë një lojrat olimpike botërore. Pra për të arritur deri këtu, se me siguri e di që ti e ke shumë për zemër këtë pjesë dhe do të ketë një rrugtim shumë i gjatë dhe jo aq i thjeshtë, apo jo, për të kapur këtë eveniment të rëndësishëm. Është vërtet, faleminderit që na mikpritet në studion tuaj dhe duhet thënë që neve jemi rikthyer, kemi qenë edhe në lojrat e mëparshme, pra që janë bërë në 2019 në Abu Dhabi dhe në Dubai. Ajo që duhet thënë dhe që është historike për Shqipërinë është fakti që ju e përmendët pak më parë që janë 10 atletë dhe në krahasim me 2019-ën nga 2 atletë që ka qenë vetëm Luli me Gersi në dy disiplina, neve kemi dy fishim të disiplinave. Pra këtë herë shkojmë me 4 disiplina. Kemi 10 atletë nga 2, pra 5 fishim, kemi 70% të delegacionit dhe kemi vajza. Disiplinat janë peshëngritje, not, atletik edhe basketbol. Pra kemi një shtim dhe kjo duhet thënë falë në mbështetjes bashkisë dhe kryetarit të bashkisë Zotë Erion Velia që e ka treguar kujdesin e ti që nga herë dhe deri tani. Sfidat janë ende të shumta, sepse ndërkombëtarisht organizata mbështetet nga fondet të qeverisë qendrore, të qeverisë vendore, të biznesit, pra ligjit sponsorizimit këtu në Shqipëri është mungesë, por edhe si kulturë që kanë individet për të ndihmuar kauzën. Pra këtu organizata varet nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, ndërkohë që duhet jetë më vete dhe neve presim që ligji për që ta miratoj organizatën që të jetë e mbështetur në mënyrë qëndrueshme dhe të vazhdueshme me fondet e ministrisë ose të qeverisë, presim që të kaloj brenda këtij viti dhe kjo është një sfidë. Pra, kjo është sfida kryesore pavarësisht arritjes së madhe ndërkombëtare që Shqipëria ka mbërritur. Janë 10, se kjo është një moment shumë interesant. Janë 10 atletë apo jo? 10 atletë. Nga 2 që kanë qenë?
Nga 2. Nga 2 shkanë. Në 2019 në lojrat e botërore 2019. Kurreshtja është si janë evidentuar këta sportistët? Është i vështirë ky proces apo sa vjen të bëhet më sipas si binden ata që të bëhen pjesë, si dallohen aftësitë e tyre, si themi e shprehin dëshirën për të qenë pjesë e këtyre lojrave. Si vjen ky proces? Shumë vërtet. Atëherë Organizata Special Olympics ose më sakt un Sara Bala që është drejtori sportiv dhe Endri Bushati që jemi grupi organizativ që është president. Kemi 7 vite që punojmë si themeluesit e Special Olympics Albania, po si thua që është themeluar rishtazi që nga viti 2017. Pra që nga 2017 ajo që un kam bërë si drejtori ekzekutiv dhe si drejtori kombëtar ka qenë që kam vendosur të gjithë imazhin tim, njohjet e mia, edhe çdo kontakt të mundshëm që kam pasur si me persona publik, si me institucione, si me deputet, si me ministra, si me organizata, pra jemi interesuar që në fillim që të marrim vesh kush janë personat me aftësitë kufizuara intelektuale, kush janë organizatat që kujdesen për këtë kategori individësh, dhe u jemi u qasur dhe i kemi thënë, dëgjoni, organizata Special Olympics është organizata më e madhe botërore për personat me aftësi kufizuara intelektuale që synon gjithëpërfshirjen dhe shembën e barrierave nëpërmjet sportit. Dhe shkon më tej se vetëm sport, sepse ka programe të jashtëzakonshme në edukim dhe ka dhe programe të jashtëzakonshme në shëndetësi. Pra ka tre shtylla kryesore që organizata mundet dhe duhet të jetë pjesë e politikë bërjes apo e projekteve në Shqipëri. Adi, po na tregu pak këto fitoret e tua në peshngritje. Me fiturat, me mijat, me pesh ngritje, kam edhe... Të përqenë për shumë kur fiton, kështu që... Pa, të përqenë, pa. Adi duhet thënë, okay. është rishtar tek pesh ngritja, e ka zbuluar se talent profesor Gzimi, dhe e kanë shtërvitur për periudhën tani që afrohemi në drejt nisës në Berlin, ka një shtim të intensitetit të stërvitjes. Po si është stërvitja për shkak të si është shërbimi mbas së mundësisë? Do të thotë diçka. Atë pyetje që bëti shumë mirë për lëndën. Në qoftë se shkolla ose një institucion sportiv të ketë bazë materiale, sikur ato vetëm të jenë të vendosura, vjen nxënësi dhe do të shohë që do preki topin e basketbollit, do preki shtangën, do preki rrjetin. Do gjej veten. Domethënë aty e gjen veten. Po duke pas bazë materiale, krijohet dhe mundësia për gjithë talentin. Edhe ne me Adin, kishim shtangën aty që ky dha rezultate. Se po mos ketë shkolla, një bazë materiale është... Profesor Gzimi po thoshte që kemi diskutuar që me Adin mund punonim në shtytin e Gjyles, por duke qenë që e pa që kishte shumë energji dhe ishte i fuqishëm, e kanalizuam vëmendjen tek peshngritja dhe për këtë na erdhi shumë në ndihmë Federata e Shqiptare peshngritje, zoti Elias Gjoza, të cilin e përshëndesim, që e siguroi bazën materiale dhe e ka vënë në dispozicion. Jo, ne jam kurioz për një se po shohim këto pamje. Dhe si është një ditë e stërvitjes? Shikoj sa pamje interesante që janë, ëh. Le të themi se një seancë stërvitore. Po, na tregon. Asgjë nuk është më e ndryshme. Asgjë nuk është më e ndryshme se sa stërvitja e një personi. Thjesht qasja mund të jetë pak e çuditshme në hapat e saj të para, por për sa kohë që dëshira ekziston dhe mundësitë janë, neve kemi treguar me vepra konkrete që kemi arritur thjesht me një mbështetje minimale që kemi pasur gjithë këto vite të pesfishojmë numrin e atletëve. Domethënë imagjino sikur neve të kishim të gjithë ato mbështetjen e nevojshme që përmendëm pak më parë. Si do të jenë këto lojrat olimpike botërore të Berlinit të herë? Kam përshtypjen do të jetë një organizim shumë masiv. Organizimet janë të jashtëzakonshme drini. Do të ketë gjithë bota, kam përshtypjen në sportistë, disiplina të ka janë 26 disiplina në shtete, nuk dua të gaboj në shifra, janë shumë pjesëmarrës, janë mbi 100 e ca shtetet. E thash, të kjo pjesa më ndjeni, nuk jam shumë sakte. Po janë 26 disiplina sportive dhe ka, se tuash, një përgatitje që ka filluar që me përfundimin e lojrave në Abu Dhabi dhe në Dubai në 2019. Pra që një vit e gjysmë më përpara janë mbyllur kuotat, regjistrimet, gjithçka që është përcaktuar nga Special Olympics ndërkombëtar, janë marrë masa, siguria jashtëzakonisht forte, domethënë aktualisht që flasim, e gjithë Gjermania është më shumë se sa në këmbë. Dhe po sigurohet që të përmbar vajtjen e gjithë proceset, sepse bota i jep vëmendjen dhe rëndësinë e duhur, sepse nuk e trajtojnë thjesht si disa atletë që luajnë sport, disa çuna ose goca që janë të lezetshëm, edhe që osa të mirë sa ndej këtë, por i japin rëndësinë e duhur. Këta janë atletë, këta janë të rëndësishëm, nuk janë vetëm të lezetshëm,
janë të rëndësishëm dhe neve do t'i trajtojmë me respektin që meritojnë. Po pra, a di ti ke ndonjë idhull peshë ngritës, ke parë, ke lexuar në një çik? Ëh, ku të ke qeftin gjash? Ha. Kampionët e Shqipërisë ka Adi. Të gjithë kampionët e Shqipërisë Adi i shef vëmendje. Adi ndonjë sportist preferuar, Adi, kë ke? Futbolli? S'ka problem, edhe në futboll. Vetëm për futboll, po. Kush është? Për shembull, kë ke qef? Është e Argentinës, se ka ai. Messi? Messi, Lionel Messi dhe Cristiano Ronaldo. Shumë. Më të mirët, ne shpresojmë që të ngjashë aty. Të them edhe diçka, ëh. Përveç bazës materiale, që është krijuar dhe një ndihmë zota përsëris nga Landi, është dhe dëshira e madhe që tregon Aldi për shërbimin. Se ne kemi biseduar edhe me drejtuesit edhe me drejtorin e shkollës, që një orë të caktuar, pavarësisht se kemi edhe nxënës që na ndihmojnë dhe kolegët, bëjmë një shërbim dhe ky vjen me padurim për të filluar procesin shërbimor. Domethënë është dhe dashuria e madhe që ka për sport. Unë kuptoj dashamirësinë e profesorit që të më vendosin në qendër të vëmendjes dhe unë bëj maksimumin që të dal nga qendra, por domethënë kjo ka qenë dot. Jo, po kjo ka qenë merite stafit, domethënë ka qenë merite e Sarës, e Andjes, e gjithë trajnerëve që kanë punuar për të gjitha disiplinat, domethënë pavarësisht se Landi është ai personi që njerëzit e kanë më figurë publike, por është një staf shumë brapa dhe shumë i fuqishëm dhe i disiplinuar dhe i përkushtuar ndaj kauzës që ka vullnetin, sepse kjo është çështje që ti po se patet brendshme sa do të paguhen nuk e bën dot. Nëse dikush me aftësi kufizuar intelektuale është duke na parë, edhe bie në kontakt me këtë intervistë, ai apo dikush që kujdeset për të dhe kupton që ka interes për të përfshirë, çfarë duhet bëjë? Neve aktualisht kemi një thirrje të hapur për trajner, që jo për të anashkaluar pyetjen, por në mënyrë të përsëritshme, neve jemi aty dhe në rrjetet publike, sociale etj. Bëjmë thirrje që të gjithë personat që janë të interesuar të merren me sport, të na kontaktojnë në një formë ose në një tjetër, sepse organizata e ka mundësinë që aktualisht të ofrojë shërbime në 5 disiplina: basketbol, futboll, atletik, not edhe ping pong. Pra janë këto 5 disiplina, të cilat neve i kemi trashëguar nga Special Olympics i mëparshëm, ka qenë dhe bowling, por nuk është më. Dhe neve kemi shumë dëshirë që të bashkëpunojmë, prandaj thash dhe pak më përpara, kemi shumë dëshirë që të bashkëpunojmë dhe është e rëndësishme, jo vetëm dëshirë, është e rëndësishme që të bashkëpunojmë me ministrinë në mënyrë që të shtojmë disiplinat, të implementojmë kurrikulat edhe kreditet që mund të përfitojë një trajner apo një mësues, pra të gjitha programet e provuara për 55 vitesh tashmë ndërkombëtarisht të suksesshme, ne jemi shumë të gatshëm t'i vëmë në zbatim dhe t'i implementojmë në mënyrë që të gjithë të përfitojnë dhe të shtrirja mos jetë vetëm në Tiranë, por të jetë mbar kontakt. Pra të trajtohen si sportistë të vërtetë, si sportistë të vërtetë, jo trajnerët, por edhe sportistët. Adi, ne sjellim shumë fat. Gersi ka qenë i notit këtu dhe ne. Gersi, po ka qenë tek ne Gersi, ka fituar medalje, ka ardhur këtu në studio, na ka treguar, kështu që mori edhe një 8 tjerë me vete. Po, kështu që të urojmë shumë sukses edhe nëse do të fitosh, edhe nëse nuk do të fitosh, rëndësi ka që ti të vazhdosh të ecësh te ky sport derën e ke hapur. Dakor. Po unë do ta fitoj këtë. Do ta fitosh, bravo, forca. Mira, atëherë, Alani, vërtet shumë faleminderit, shumë suksese, edhe sa herë që të keni nevojë ti e di derën e ke hapur. Faleminderit shumë. Sa më mbarsi, po edhe përgatitja tregon që do të ecni mirë, urime trajnerit, ty Landi, më lejo të ta them dhe pak personalisht për gjithë angazhimin që ke bërë ndër vite, di se sa durim dhe kurajë duhet që të punosh në këtë fushë, që faleminderit se ju na e keni bërë punën shumë të thjeshtë, me mbështetjen tuaj. Dhe suksese të gjithëve të tjerë. Faleminderit.